Prokuroria e specializuar në Hag ka kërkuar dënim prej nga 45 vite burgim për ish-krerët e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, Hashim Thaçin, Kadri Veselin, Jakub Krasniqin dhe Recep Selimin. Pas kësaj kërkese ka reaguar kryeministri i Kosovës Albin Kurti, i cili e ka cilësuar atë të pabazuar dhe të shkëputur nga realiteti historik i luftës në Kosovë. Në një reagim në Facebook, Kurti theksoi se thelbi moral dhe historik i luftës çlirimtare të UÇK-s qëndron në mbijetesën dhe dinjitetin e popullit të Kosovës. UÇK-ja ishte bartëse e një lufte të drejtë, ruajtëse dhe mbrojtëse. Ajo u zhvillua në rrethanat e një okupimi të egër, kur dhuna e apartheidit po shndërrohej në gjenocid shtetëror, shkroi Kurti. Ai shtoi më tutje se çdo përpjekje për të shkëputur veprimet individuale nga ky kontekst historik rrezikojnë të deformojnë të vërtetën e asaj periudhe. Sipas tij, kërkesa e prokurorisë për dënime kaq të larta nuk mbështetet në ndonjë standard të pranuar ndërkombëtar të dënimit dhe injoron plotësisht kontekstin e luftës në Kosovë. Ne nuk kemi pasur kur plan shfarosjeje ndaj asnjë populli tjetër apo civilëve. Prokuroria po përpiqet ta vendosë këtë çështje në një vakum juridik, duke shkëputur veprimet nga realiteti i një lufte çlirimtare, theksoi Kurti në reagimin e tij. Ai deklaroi se institucionet e Kosovës mbeten të përkushtuara në mbrojtjen e së vërtetës historike dhe faktike për luftën, duke kundërshtuar çdo përpjekje për shtrembërimin e saj. Republika e Kosovës do të vazhdojë të mbrojë vlerat dhe dinjitetin e luftës për liri dhe parimet themelore të drejtësisë. Thelbi moral dhe historik i luftës sonë çlirimtare konsiston në mbijetesën dhe dinjitetin e popullit. UÇK-ja ishte bartëse e një lufte të drejtë, ruajtëse dhe mbrojtëse. Ajo u zhvillua në rrethanat e okupimit të egër, kur dhuna e apartheidit po shndërrohej në gjenocid shtetëror. Ne nuk kemi pasur kur plan shfarosje të asnjë populli tjetër apo të civilëve. Kërkesa e sotme e prokurorisë në Hag për dënim prej 45 vitesh burgim për secilin nga drejtuesit e akuzuar të UÇK-s nuk mbështetet në asnjë standard të pranuar ndërkombëtar të dënimit. Ajo injoron plotësisht kontekstin e luftës në Kosovë dhe përpiqet ta vendosë këtë çështje në një vakum juridik duke shkëputur veprimet nga realiteti i një lufte çlirimtare. Republika e Kosovës mbetet e palëkundur në bindjen se UÇK-ja bëri luftë të drejtë dhe kryengritje antikolonialiste. Institucionet e Kosovës do të vazhdojnë të mbrojnë të vërtetën faktike dhe historike, vlerën dhe dinjitetin e luftës për liri, si dhe parimet themelore të drejtësisë, duke kundërshtuar çdo orvatje për shtrembërimin e tyre.